Pardon My French. Pardon My French në Top Albania Radio. Tashmë nuk jemi vetëm unë dhe Kevi në radio, kemi të ftuarin ton special për sot. Është fotografi i njohur Bevis Fusha. Mirë se vjen në studio. Dhe mirë se vjen me këtë mision të veçantë, sepse Bevisin sot e kemi ftuar për të zgjedhur fotografin nga Media Alert, e cila dhuron një Samsung nga Top Albania Radio, dhe janë dërguar disa foto. Aty është bërë një konkurs fotografie dhe Bevisi do zgjidhi ato që ka kreativitet, që i duket fotografi. Fotoja që i duket më me kreativitet, më pak e kopjuar, më geniale, por me thjeshtësinë e saj, do të thoshim ne. Apo jo, Bevis, si thua? Po, kemi një vështirësi këtu, sepse të gjitha fotot janë të mira, janë në kërkim të fitores. Okay. Është një garë e ngushtë. Do kërkoja më shumë originalitet. Shoh shumë që shumë imazhe janë frymzuar nga imazhe, po instinktivisht, jo me qëllim të keq, por instinktivisht, për shkak se edhe frymëzimi jonë i madh është vizual. Gjërat që shohim. Edhe kanë të pamundur ta bëjnë lidhjen mes kreativitetit të asaj që shohin dhe interpretojnë. Nuk ka shumë interpretim, është një imazh që merr direkt pothuajse nga ajo që shikohet shpesh online. Prandaj shumica e fotoja kanë gjithmonë një celular që shikon diçka tjetër, një pamje, një panoramë ose një portret, ose vazhdimi i fotografisë përtej ekranit të telefonit, ose një dualitet që më përpara ka qenë shumë i vështirë për të bërë, por me teknologjinë sot më shumë e thjeshtë. Prandaj bazuar mbi këtë, mendoj që thjeshtësia në këtë rast dhe minimalizmi në kompozim merr dhe çmimin, duke i shtuar dhe dëshirën për të fituar fituesin. Mendoj që e meriton Nest Photography, që ka një imazh. Ishte një vajzë me sapam. Është fotoja që pasqyron po ashtu. Po, është një dorë e cila mundohet të interpretojë atë që sheh në natyrë, duke lënë dhe një sfond të tretur të. Dora është elegante, fotoja është e këndshme, duket pema përtej ekranit të celularit. Mendoj që shpesh herë kompozimet fotografike nuk duan një komplikim të jashtëzakonshëm, një organizim të jashtëzakonshëm, por thjesht një ide shumë të thjeshtë, momentale, dhe vajza, nëse është vajzë, duket se ja ka arritur. Tani, kur ju futëm që eksploruam profilin, vajzë ishte, dhe pam që kishte shumë që i fotografin. Nest Fotografi, ti sa po fitove nga Media Alert, një telefon Samsung, nuk e mbaj mend vazhdim. Është Samsung, është mirë. Është Samsung, është telefon shumë i mirë. Dhe përzjedhjen e fotos tunde e bëri pikërisht fotografi i njohur Bevis Fusha, i cili po ashtu i jep edhe leksione, i jep edhe informacione, i jep edhe njohuri për sa i përket studentëve që dashurojnë fotografinë. Dhe me që jemi tek urime vajzës, dhe tani jemi tek Bevisi si fotograf dhe si profesion, që në këtë vit të keq pandemik pati problemet e ti. Si e kaluat? Paktën për sa i përket profesionit tuaj. Po, si profesion i vështirë, padyshim një krizë e përgjithshme, por që të risjell edhe një herë vëmendjen, sepse nuk është mbi puna, mbi gjithçka, shpeshherë janë dhe idet. Kështu që shpeshherë duhet të kesh kreativitet dhe ide për të bërë diçka të re. Unë personalisht e kam parë si një vit jo të keq, kam parë si një e kam parë si një vit që ka sjell një rizgjim ose një rifreskim ose një forcë të re. Kjo për shkak edhe sepse unë jam edhe sfidues ka natyra, më pëlqejnë sfidat, më pëlqejnë vështirësitë, më pëlqejnë t'ia dal në situata të pamundura. Dhe kam parë që dhe shpesh më shkujtuar edhe ai libri i famshëm i doktor Flamur Topit, Lufta për jetën, që ka qenë një luftë mes mikrobesh, e mbani mend besoj. Që kjo është vënë në pa në këtë kohë të vështirë, çdo ditë, çdo çast, çdo moment është një luftë që zhvillohet jo vetëm brenda në organizmin ton, por edhe në të gjithë sistemin ku jetojmë. Prandaj mua më pëlqen dhe lufta, më pëlqen dhe shpeshherë lufta ka humbjet e saj, më pëlqen ka dhe të rënë. Por ana pozitive është që e shoh si një, sepse këtë vit bëri disa gjëra edhe shumë pozitive, bëri edhe
largimet e panevojshme të takimeve kokë më kokë, të mbledhjeve ose zalamine madhe që bënin dasmat me 300-400 persona, domethënë gjithçka bëhet për të tjerët, edhe pa. Edhe kjo lidhet ngushtësisht edhe me sistemin në cilin ne jetojmë, me familjet farefisnore që janë të lidhura, vajzat që jetojnë në shtëpinë prindërve derisa martohen, domethënë janë të pamundur. Pa. Sa tani u fuqizuar shumë individualizmi edhe është një gjë shumë e mirë. Unë e kam parë me pozitivitet. Të paktën gjërat bëhen për veten tonë në këtë pikë. Eventet kanë munguar. Do me thënë, sigurisht që kjo ndikon drejt për drejt me pjesën tuaj të, jo vetëm të krimtaris, përsa i përket pasqyrimit të tyre me anë të fotove, por edhe mungesës financiare. Disa po e thënë që ke parë gjërat kreative, do na tregosh pak më tepër se çfarë krijove të mësojmë dhe ne. Po së pari unë jam fokusuar shumë tek arkivat e vjetra që ishin lënë në gjumë dhe që mendoja shpesh se vetëm në burg do t'i organizoja. Okej. Okay. Por në burg kufizohesh nga aspektet të tjera. Që kjo që një lloj pasqyrimi i një lloj burgu ku ndoshta dhe reflektim, mund televizje i lirë. Mhm. Dhe mund të bëje gjërat e duhura. Unë kam mbledhur shumë arkiva dhe tani kam disa libra në vijim, për të cilat mendoj që do kenë një, po themi, një bazament të mirë, të fortë, sepse janë të ndarë në etapa, ku është dhe aspekti i reportajit, që unë kam lëvruar mësë shumë të edhe personalisht dhe individualisht në kohë të ndryshme. Kjo gjë nuk sjell fitim, padyshim, por është një gur i mirë për të vendosur kalane dokumentimit asaj që ka pasur jo vetëm Tirana, por Shqipëria në përgjithësi. Se unë kemi kam negativat e epokës së XXL-s, nëse e mban mend, revistës së top. E ke seriozisht? Po, të gjitha janë, domethënë rreth viteve 2000 që janë. Ka qenë super revistë, po, me qëra fjala. Po ka qenë dhe shumë thjesht të fotografohen atë kohë, sepse nuk mungonte ky indoktrinimi ku ti ngre aparatin në rrugë dhe gjithë të pyesin kujt je, çfarë televizioni. Nësa tërë kishte më shumë respekt, kishte më shumë dyert të hapura dhe nga ana e fotografëve kishte edhe më shumë dinjitet, sepse sot është shumë e vështirë që ti të fotografosh pa shkelur diçka, pa përdorur diçka, është një situatë shumë e vështirë. Ndërsa dikur kjo gjë bëhej në bazë të raportit që ti ndaje, në bazë të etikës personale që ti kishe, në mënyrën se si e shikoje edhe botën. Dhe për mua ka qenë një periudhë shumë e mirë, edhe që po ti shohësh sot, po flasim tani jam tek pjesa e skanimeve të, se e mbani mend kioskat e Lanës ose kioskat e Parkut Rinia. Ti nuk mban mend gjë se je shumë i vogël për këtë faqe. Por unë i mbaj mend shumë mirë, madje edhe periudhën kur ato u prishën. Kështu që ti ke të dokumentuara të dyja etapat. Nuk ka qenë thjesht godina si godin, por aty ka pasur jetë, ka pasur një trend. Ka patur shumë jetë. Trendi rinor me pantallonat e gjëra, me takat e larta, gjëra që janë harruar tani ose që shihen si të çuditshme. Ose varfëria e skajshme e shqiptarëve për në rroba, në stil, në shije, gushtësia e rrugëve, ura e vjetër e shalvareve, domethënë situata që i forconin njerëzit të ishin të barabartë. Ndërsa tani ke stresa të ndara shoqërore dhe duhet të dish të hysh, të dalësh, të bësh ndryme që duan një elokuencë vizuale tani. Dikur ka qenë më e thjeshtë. Kështu që unë jam shumë i kënaqur që jam një dëshmitar, edhe jo vetëm një dëshmitar, po kam parë edhe nga ana sociologjike, ka interesuar shumë zhvillimin, ndryshimin dhe është një rrugtim i cili nuk ndalet, sepse unë i shoh fotot në netët e vona, i bëj shumë zoom, i zmadhoj në detaje dhe mundohem të kuptoj se ku janë ata njerëz, çfarë bëhet me ta. Jemi bërë gjithë me fëmijë, kjo është pak më sigur. Të gjithë Parku Rinia jemi bërë me fëmijë. Krokodili, ne mbajmë mend po. E kam në foto. Si i njëjti brez. Që për të para të foto, domethënë, që ta mësojmë ja, ne. Janë arkiv shumë e mirë. Mua më vjen shumë mirë që ti ndave me ne këtë informacion, edhe kam përshtimin që do ketë goxha kuriozitet, sidomos për sa i përket atyre që për cilët ne sapo folëm, edhe që kanë kaluar një pjesë të jetës tyre apo të rinisë tyre apo dhe adoleshencës së tyre tek Parku Rinia apo edhe tek të gjitha lokalet që janë aty. Si e parashikon 2021-shin? Për pjesën e artit flas, pjesën artistike të eventeve ku edhe ti je në fakt i lidhur drejt për drejt. Po shoh që të gjithë ndjellin një
nga si pozitive dhe duan që tjetë një vit i mbar, por unë nuk shoh ndonjë diferencë ende mes datave dhe orëve. Bile më këshilluan. Sa po shpresoja që të doje po, do jetë shumë mirë. Po, ai për 2020 ishte pozitiv, kështu që besoj që edhe 2021 do jetë pozitiv. 2021 do jetë ëmbëlsirë për mua, nëse gjithçka rregullohet edhe shkon më së miri. Jo, padyshim dua që jeta në tërsinë e saj, bile më ndodhi një fenomen i çuditshëm që gjatë kohës pandemisë un kisha mundësi lëvizje, dalje, por nuk arrija të fotografoja dot asgjë. Mm-hmm. Dhe aty e kuptova që fotografia ime kishte të bënte me njerëzit. Bëhet për to, bëhet për nuk ka shumë rëndësi godinat apo situatat e natyrës së qetë apo peizazhet mjedisore, mua më duhen njerëz. Kështu që në këtë kuptim në një farë mënyrë ndihesha keq që nuk fotografoja dot, edhe pse në të shumtën rasteve nuk doja më shumë se 3-4 njerëz në rrugë. Mm-hmm. Sa më ishte? Ose i fshin me Photoshop. Si e sheh prirjen në të rinjve drejt fotografisë? Se e folëm që janë shtuar shumë, po unë shoh edhe shumë vajza të cilat e kanë pasion fotografinë. A janë shtuar në numër për të kërkuar një mendim apo qoftë edhe të ndjekin leksione profesionale për të shkuar drejt pasionit tyre? Po, është shumë e thjeshtë sot, si me teknologjinë digitale. Unë kam një program që ma bën fytyrën, kur kam vajtur tek kirurgu dhe jam shumë e lumtur kohë të fundit. Është shumë e thjeshtë të shtypësh një buton dhe të regjistrosh çfarë sheh, por është shumë e vështirë të krijosh një fotografi që ka gjuhën e saj. Pra, kur flasim për gjuhë, flasim për gërmat, për fjalit, për sentencat që japin kuptim. Shumë e vërtet. Dhe kjo lloj historie mungon, nuk është e kultivuar. Për fat të keq, nuk shoh interes, sepse brezi i ri ka një mangësi e cila është mungesa e filluar të bën autodidakt, kam përshtypjen. Jo, është mungesa e kuriozitetit intelektual, nuk intereson shumë. Nëse jap një telefon një fëmije, ai luan me të. Nuk intereson shumë të shkojë te settings, të shofi pse është kjo, pse është ajo, pra nuk do ta zbërthej. Domosdashur ta zbërthej, gjithçka bëhet shumë e thjeshtë për atë, sepse çdo gjë jepet gati. Nuk ka një reflektim, nuk ka një mendim. Në të shumtën raste, në gjitha këto akauntet e Instagramit që krijohen, që jam Filan Fisteku fotografi etj. Kemi foto që kanë të bëjnë me individin, me portretet, me autoportretet, dhe nuk janë foto që shpesh të tregojnë çfarë ndodh botë rreth botës së tyre ose çfarë ndodh me diçka. Kjo gjë është e dhimbshme. Në një farë mënyre unë ndihem dhe mirë që nuk kanë interes për këtë, sepse po të ishte edhe do bëj një kasapan, po të ishte një interes. Nuk do kishim më as gazetar, as gjithë do ishin reportues, e kupton, por më vjen keq që s'ka talente, sepse në çdo brez ka talente, por këtu talentet paksohen, mungojnë edhe fillojnë kopjojnë dhe shikojnë të tjerët. Është diçka që mendoj vjen nga mos kultivimi, fakti që nuk lexojnë literaturë, se fakti që shohin filma të servir keq nga televizionet. Është një miksim i shumë situatave, mungesa e njohurive shkollore, historike, gjeografike. Por mendoj edhe nëse dikush nuk i ka këto të paturit e kuriozitetit, pra për të vajtur diku, për të eksploruar diçka të panjohur, do ta ndihmonte shumë. Kjo pjesë mungon. Se di, nuk e di si do rregullohet, po ende nuk kam parë gjeni në këtë. Ka mundësi dhe mos rregullohet, më thënë drejtë. Të mbetet kështu. Kjo do ishte pastaj fatale, po. Ja, un jam shumë optimiste, mos u bëni kaq të këqij, më thënë. Ne jemi të pardon my friends, atë gjë që e ke aty mund ta përdorësh nëse do të flasësh lirisht. E kemi si zgjidhje. Ne un dhe Kevi zakonisht në këtë pjesë të parë diskutojmë, sot e ndruam pak këtë pjesë, duke qenë se ti ishe i ftuar special për të zgjedhur një fitues, por mendoj që këtë pjesë të parë ta mbyllim po ashtu me një prej lajmeve që ne duhet të diskutonim dhe mund ta bëjmë bashkë këtë gjë. Do të flasim për festivalin e 59 në Radio Televizionin Shqiptar. Bevis, ti ishe besoj i pranishëm? Ke qenë për pjesën e fotove apo jo?
Nuk më kujtohet. Nuk mora pjesë këtë vit. Cili festival tani që u bë jashtë? Jo, ndoqja nga televizori. Ndoqja nga ekrani. Si shumë pak veta. Fitoria Angela Peristerit u diskutua si çdo vit, disa than e meritonte, disa than jo, disa jo kështu po ashtu. Është ky diskutimi që jo po është përcaktuar që në fillim, nga që Angela ishte pak si emër më big. Okej, po ishte, le ta pranojmë që ishte pak më emër si big nga gjithë tjerët aty. Thonin që jo po është përcaktuar fillimisht, kështu dhe bën fjalë ca këngëtar që kanë 4 vjet pa bërë këngë dhe kritikonin Angelën për këto gjëra ndodhin zakonisht. Dhe me që jemi tek pjesa e festivalit, ti ke qenë her pas here pjesë e grupit fotografëve apo ke parë backstage-in, ke parë çfarë ndodh aty? Po, dhe në jurin e Top Fest. Përveç pjesës Top Festit që për mendimin tim shumë të sinqert, është një nga festivalet më të mirë që ka dhënë më shumë mundësi për sa i përket artistëve të rinj, edhe po vjen shumë keq që nuk që nuk është më. Megjithatë flasim për këtë pjesën e diskutimeve, thashë e themeve. Ti që i ke parë më nga afër sesa ne që e shohim nga ekrani, a është do vitë e njëjta histori dhe a do ndryshojë ndonjëherë kjo gjë apo je edhe këtu? Nuk mund të flas eksaktësisht për këngën, pasi e më ndalon dhe pjesa. Jo, jo rast, po çdo vit diskutohet një artist, basist, profesionist, kështu që për muzikën po e lëmë një. Po me çdi unë në çdo gjë do thuhet diçka për dikë, kështu që sido që ti jetë, nëse s'do ishte ajo do thonin pse s'është ajo, domethënë do ketë gjithmonë konflikte të tilla. Siç ndodhi vjet për shkak të diskutuar si një frymëre në festivalin e këtij viti, nga prezantimi i Blendit që ishte ndryshe edhe nga Anida. Vokshi, nuk isha unë. Domethënë ideja është shumë interesante. Dhe pjesa më interesante ishte se s'kishte fare publik. Kjo është një gjë, ishte jashtë. Kjo është një gjë e cila të lehtëson. Jo, e di për çfarë doja unë. Psikologjikisht ta ndjekësh me qetësi, ëh, ato duartrokitet e futura, siç bën shumica televizion tani janë shqetësuese. S'kan çfarë bëjnë. Mendoj që janë shqetësuese, sepse ato nuk ekzistojnë dhe nuk janë aty prezant. Okej, okay, mirë, unë falenderoj shumë që u bëre pjesë e programit për ditën e sotme, dhe jo vetëm një mesazh shumë të mirë për sa i përket artit fotografisë, dhe më vjen shumë mirë që ato që do të ndodh me dokumentimin e fotove dhe karrierës tënde ndër vite ti e ndave këtu sot me ne. Unë të urej shumë suksese. Falem një vit të mbar. Ndoshta do të jemi prapë në studio edhe do të flasim për të tjera gjëra. Të falenderoj me gjithë zemër po ashtu që u bëre pjesë e këtij konkursi dhe dhe mendimin tënd për ti dhën dikujt mundësinë të fitojë një telefon, pse jo, në fund vit edhe nga Top Albani Radio dhe Media Live. Kësuar dëshirën për fotografes të. Devis fusha, mirë se të na vish sa herë të duash në radio dhe sa herë të kesh projektet e tua për të prezantuar. Me kënaqësi, ju falenderoj sepse radio është një zë shumë i. Po që pas ke goxha zë për në radio edhe kaloja shpejt dhe aq mirë kjo bisedë sa unë nuk i konsumova të gjitha pyetjet dhe porria po të dëgjoja me aq vëmendje sa mendoje një herë si opsion në radio. Do ta konsideroj pse ja.